Kënaqësi që pranuat të jepni një intervistë për televizionin më të ri dhe të vetmin në Suedi shqiptarës. Jeni një vajzë re dhe e suksesshme në karrierën tuaj. Na rrafeni si e keni mbërritur të jeni sot në një pozicion të lartë si këshilltare politike e deputetëve social-demokratë të Parlamentit suedez në Parlamentin Evropian. E para është gjithmonë kam pasur një lloj interesimi për politikën, qoftë politikën suedeze, qoftë ato globale. Ashtu më ka interesuar edhe përgjashëm shlidimi politik në Kosovë dhe në Trojë Balkanike. Duke pasur parasysh interesit politik, kjo është dhe më kanë qenë edhe interlidh me mosknacimit e padrejtësive në shoqëri, cilat i kam balafaquron edhe familja ime si ishë refugjat prej Kosovës në Suedi. Pastaj edhe mosknacimi pa drejtësisë ekonomike, edhe reformat në kohën e Sovjetit në Suedi, cilat para disa viteve kanë qenë reformat privatizimit, cilat e kanë shkaktuar një mos barazie ekonomike në shoqëri, dhe ajo më ka kënduar, edhe për këtë arsye kam vendosur. Kyqem në organizatën social-demokrate, pikrisht në organizatën rinoret të partisë, ku jam angazhuar disa vitesh dhe aty dhe kam punuar më heret. Pastaj kam punuar edhe për partinë social-demokrate lidhër me zgjedhjet 2014, cilat i kemi pasur të Parlamentit Evropian, pashtu edhe zgjedhjet të përgjithshme të Suedisë në atë kohë. Dhe gjatë kësaj kohë gjithmonë edhe kam qenë aktiviste dhe angazhuar qoftë në demonstrata, qoftë duke shruar artikuj. Së bashku me tjerë kam qenë mjaft e aktivizuar brenda kornizës social-demokrate dhe kjo pastaj me ipi edhe mundësin që të punoj për 5 deputetet cilët të kemi në Parlamentin Evropian sot. Përveç se këshilltare politike, ju keni dhe gjurmë të plota, edhe sa i përket shkrimeve politike, si e vlerësoni atë periudhë në karrierën tuaj? Ka qenë një periudhë ndërlidhë kogja shumë me aktivizëm lokal, e cili ka qenë shumë i rëndësishëm për mu, po besoj edhe, jo vetëm për mu individualisht, po shkrimet i cilat i kam bërë si reprezentuese e organizatave ndryshme. Për shembull, kam shkruar disa tekste lidhur me marrëdhënien ndërkombëtare, politikën ndërkombëtare, edhe politikën e BE-s, në atë kohë ku kam qenë edhe kryetare e shoqatës për politikën e sigurisë të Partisë Social-Demokrate, të cilën e kam themeluar së bashku me disa persona të tjerë brenda social-demokracisë. Ka qenë një mësim i madh, dhe gjithmonë kam qenë edhe kurioze se si shkruhen tekstet politike, çfarë mesazhesh mund të japësh. Shpesh herë ka ndodhur edhe që brenda medjes kemi hi edhe në konflikt politik me qeverinë të partisë sonë, edhe për shembull lidhur me një konflikt që ka qenë para disa vitesh në Suedi për eksportin e armëve të Arabisë Saudite. Unë si kryetare asaj shoqatës rinore të çështjeve të sigurisë dhe politikës ndërkombëtare, e kam kërkuar kryeministrit ton Stefan Löfven që ta ndërprej eksportin e armëve të Arabisë Saudite, sepse Arabia Saudite, siç e dimni, nuk është një shtet demokratik dhe është e rëndësishëm që të përmbushësh kriterieve demokratike për eksportin e armëve. Po ajo, kjo periudhë ka qenë rëndësishme sepse në ditën e sodit dhe me një sistem demokratik është lufta kundër padrejtësive nuk do të më bë përmes armëve, po bëhet përmes lapsit edhe përmes shkrimit. Përmes krijimit mendimit politik, shprehjes dhe përdorimit të shprehjes së lirë të cilën e kemi në Suedi dhe për ta fusur agjendën politike, sidomos nga perspektiva e organizatave rinore, nga perspektiva e shoqërisë civile. Se për unë mendoj që me një shtetë demokratikë është shumë rëndësishme edhe që shoqëria civile që ta ngrizërin kundër padrejtësive që po ndodhë. Kështu që
Dhe shkrimi i lund një rol të rëndësishëm aty dhe publikimi i mesazheve politike në gazeta ndryshme. Plerta, si që duket, shteti suedez ju ka dhënë të gjitha mundësit për të bërë karrierë. Sa e vështirë është të konkurosh me moshatarët e tu këtu dhe për t'ja dalë të jeshe sukseshme? Normal që sfida gjithmonë ki lidhër, pa ma parasysh qëfar dhe drejtimi zgjatës në jetë. Një sfidë e veçantë cila kisha me cekë që une personalisht e kam përjetu, ka qenë ai vedisimi që faktikisht i takoj një grupit marginalizuar në shoqëri, duke pasur parasysh që jam një i takoj një grupit të huaj në shoqërinë suedeze, dhe është gjithmonë është një lloj sfide që ballafaqohesh bukur lehtë me paragjykime ndaj neve si të huaj. Pastaj një sfide veçantë që unë kam përjetuar, besoj është që jam rritur me një shoqëri multikulturore në lagjen Angered të Suedis, i cila është njëra ndër lagjet më multikulturore brenda Suedis dhe brenda qytetit Göteborg, ku jemi tani. Në lagjen tonë dhe në shkollimin atë, nuk ka qenë bukur i vështirë, sepse motivimi i nxënësve ka qenë shumë i ulët në krahasim me tjera shkolla ku ka pas suedez më shumë në to. Ku në atë kontekst ka qenë shumë vështirë për gjeneratat e reja të hujve që ti ndjekin andrat e tyre, pa më parasysh a ka qenë lidhur me një profesion posaçëm, lidhur me shkollim apo andra tjera për të bërë futbollist i njohur apo lidhur diçka me kulturë. Kështu që ajo ka qenë sfidë veçantë, më mërmendja, po një tjetër aspekt, urrëtia e shtresave shoqërore edhe diskrepancës mes të varfërinve të pasurve, cilën e kam përjetu edhe në brenda Suedisë, edhe diskriminimin, mënyrin direkte, më ka motivuar që të angazhohem edhe mënyrë politike. Nëse do t'i ktheheshit hapave që keni hedhur deri më sot në rrugtimin tuaj në karrierë, çfarë do të bëje ndryshe apo mendoni si gjithçka në jetë është realizuar? Besoj që gjithçka në jetë realizohet ashtu siç e parashë, po në tjetër aspekt unë mendoj edhe që gjithat përvoja janë përvoja të mira, edhe atë këtë të këqijat, sepse përmes gabimeve njeri ju mëson edhe ecë për para. Kështu që në atë aspektin nuk pëndohem për asë gjithë që kam bërë dheri tani. Do shta këtë ditë ke pas diska në ndër para se të hyje politikës, do shta që do të bëje si qëto fëmi që duat të bëjmë balerina, apo duat të bëjmë, ndoshta ke pas diçka të tillë në ëndrat e tua të vogla? Kam pasur ëndra ndryshme, jam mirë me muzikë kur kam qenë re, jam mirë me vallëzim, bukur shumë, po kam pasur edhe ëndra që të organizohem brenda ujeqejave ndryshme, një ëndër afat gjatë kur kam qenë në shkollën e mesme, ka qenë të mirëm të punoj për zhvillimin e shteteve dvarfëna, lidhën me donacionet cilat bëhen për mes organizatëve donuse për shtetërore, si për shambull SIDA e Suedis, edhe në një ëndër afat gjatë, kur kam qenë e re, kam qenë të punoj për OKB-n, lidhër me sfidat globale, qoftë ato për drejtat njërzore, qoftë për sfidën e ngrohjes të klimës globale, kështë më radhë. Nuk besoj se është bon për këta. Kontribimi për lidhër me sfidat globale mundet edhe të realizohet më një lokale, kështu që edhe atë të kam bërë. Besoj se kam kogja një influencë të madhe lidhër me disa aspektet sfidave ndërkombëtare ose sfidave të procesit të globalizimit aty ku jam Bruxell. Kështu që ka shumë mënyra ndryshme për të kontribuar për zhvillimin qëndrueshëm shoqëri. Nuk është me rëndësi në cilën platform që ta arrish këtë, por besoj që nëse
nëse je I knaqen me qatë korniz ku vepron, mundesh edhe me kontribu në mënyrë lokale lidhur me ato vlera që I ke edhe që ato padrejtësi që donë mi ndalu, si them. Çfarë mund të na thoni për familjen tuaj? Besoj ata ndjehen krenar për suksesin tuaj. Po, jam shumë e privilegjume, sëpse kam dy prind cilët në mbështesin një dhe fëmive. Jam shumë krenar edhe unë me ta, për arsye se kanë sakrifikuar bukur shumë, lidhur me shpenguljen, ose ikjen si refugjat prej Kosovës në Suedi. Edhe gjithmonë ndihem shumë e falendërume për ato mundësi që na ka njapur këto në Suedi, sepse mos të kishin sakrifikua ata shumë, duke pasur parasysh që pa dëshirën e tyre janë ndahur nga familja e tyre, nga shoqëria dhe në Kosovë. Ne nuk I kishim pasur ato mundësi që I kemi në shoqëri. Kështu që familja lune një rol shumë të rëndësishëm për sukseset që I kam une. Dhe gjithmonë ka qenë dhe I interesi që t'ja rëkthej me të mirë dhe që t'i shfrytëzoj ato mundësi që I kemi në shoqërinë suedeze për të realizuar andra tona. Çfarë mban mend nga ajo kohë kur prindit e tu kanë ardhur në fillim këtu? Unë kam qenë 6 vjeqare, 1992, kur u shpërngullëm prej Kosovës në Suedi. Më kujtohen kogja shumë gjëra. Në atë ko, duke pasur parasysh se Kosova ka qenë me një kontekst shumë të pasigurt, qoftë në çështjen politike, ekonomike, kështu me radhë, kemi qenë mjaft shtypon prej regjimit serb në Kosovë, dhe këtë kemi ditë në moshë trek e kam kuptuar edhe unë natyrisht. Ekziston të një pasiguri të familja jonë sepse nuk e dinin se çfarë lloj armërie do të kem. Dhe më kujtohet babi im kishte biseda mjaft të mdhaja me gjyshin tim se çfarë hapash me marë ku më shku e kështu më radhë dhe fillim synimi ka qenë shkojmë në Finland, por Finlanda pasi që edhe në atë ku e ka pas një politik mjaft restriktive kundër tujve dhe refugjatve e patë mbushë kvotën me 5.000 refugjat, kështu që e ripaketum këteshat dhe valigjet, pas dy jave na jepi prap mundësia që të dotojmë për në Suedi. Dhe më kujtohen ato ditë bukur shumë, me anije kemi vajtur në Suedi, brenda saj kohës dhe kemi jetuar në Shatar, në rajonin e Skonës në Jug, dhe pastaj jemi integruar gradualisht me kohën. Çfarë këshille do të jepni të rinjve që duan dhe kanë mundësi për të studiuar, punuar dhe për të bërë karrierë këtu? Keni një mesazh për ta? Një këshill cilën unë kisha pasur qef edhe dikush të më thonë të mu kër isha e ri, është që kisha më këshilu rinis të sotit të organizohet lidhër me ato për padrejtësit që I përjetojnë në shoqërin ato ku jetojnë. Sepse jemi me një zhvillim shumë të shpejt lidhër me teknologjinë dhe procesin e globalizimit, ku në qëtë kontekst, qoftë në aspektin lokal në Suedi, ose në qoftë në zhvillimin e shoqërisë në brenda BE-së, është një ngritje e rrymave jo demokratike, raciste, e cili po manifestohet për çdo ditë më shumë brenda dhe kornizës parti politike. Në Suedi, për shembull, partia raciste është e treta më e madhja në Suedi. Në qëtë kontekst është aq më e rëndësishme njerës që të organizohen lidhur me vlerat për drejta njerëzore, lidhur me sistemin demokratik, sepse sistemin demokratik nuk është një sistem që gjithmon ka me qenë ashtu, nëse generatët e rria nuk janë gjendje për të mbrojtur atë sistem. Kështu që organizimi, qoftë mënyrën e OJQ-jave, shoqatave sportive, ose qoftë në kornizën parti politike, është shumë ma I domosdoshëm tani. Për të luftuar për këto për drejtat që na ka dhënë shoqëria suedeze prej më herët. Kështu që ajo është këshilli numër 1. Këshilli I dytë është që kemi mbështetje edhe të besojmë njëri tjetrit.
mobilizimi dhe bashkëpunimi njëri me tjetrin. Një mesazh tjetër, cilin kisha dashur t'ja japi shikuesve të Alpse, është që edhe pse ndoshta dikush nuk ka kohë të organizohet në mënyrë politike, atëherë është më rëndësi që ta dinë popullata që zgjedhjet e Parlamentit Evropian do të mbahen mes 23-tit dhe 26-tit maj këtë vit, dhe është kontribuimin më të voglin të cilën mundet gjithkush me bë, është që të marim pjesë në ato zgjedhje, të votojmë për një subjekt politik i cili është demokratik, pa më parasysh në spektrin politik djatht apo të majtë, po duke pasë parasysh, si që se ka më heret, rrymat populiste dhe djatës ekstreme në brenda besë dhe në Suedi, është shumë e domosdoshme ata që dojnë me pas një ardhmeri në brenda besë, dirigjume prej drejtave njerëzore edhe që donë me mbirëmbajtë në demokracinë cilën e kemi, që dalin të votojnë. Një mesazh për televizionin e parë dhe të vetëm shqipfolës në Suedi. Më vjen shumë mirë që ekziston kë emision dhe kë televizion i cili besoj që e lu një rol shumë të rëndësishëm për kultivimin e identitetit shqiptare në brenda Skandinavisë dhe Suedisë. Sektori medias në përgjësi e ka një rol shumë të rëndësishëm zhvillimin e procesit demokratik në shoqëri dhe të shprehjes së lirë. Kështu që ju përgëzoj për këtë punën që keni dhe shumë vjen mirë që jeni duke punuar në këtë drejtim.